pe skandaluan nga policia pas protestave të djeshme në Detov ku kërkua përgjegjësi për zjarrin në spitalin modular që rezultoi me 14 viktima. BDI-a thot se protestat të mos politizohen duke drejtuar gishtin të kompozita shqiptare se qëndron pas dhunës në protesta. Nga ana tjetër, nga Alianca për Shqiptarët kërkojnë lirimin e menjëhershëm të të arrestuarve nga policia dhe përgjegjësi për rastin tragjik. Në Pentagon me një ceremoni solemne ngritet flamuri i Maqedonisë së Veriut si antarja e 30 e NATO-s, ndërkaq pas bisedimeve në Washington, Sheqerinska e tha zërit Amerikës se bashkëbiseduesit e saj e kishin siguruar se nuk do ketë tërheqje amerikane nga Ballkani. Qeveria e re Shqipërisë në krye me Edi Ramën për herë të tretë ka nisur zyrtarisht punën 2 ditë pas votimit në Kuvendin e Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama bashkë me kabinetin e tij të ministrave u betuan në presidencën e Shqipërisë në praninë të presidentit shqiptar Ilir Meta. SBA pranon se sulmi me dron në Kabul ishte një gabim tragjik. Një sulm me dron i kryer gjatë orëve të fundit të evakuimit të Shteteve të Bashkuara nga Afganistani nuk vrau një terrorist të prirur për të sulmuar aeroportin ndërkombëtar në Kabul dhe në vend të tij vrau deri në 10 civil përfshirë një punonjës të ndihmave dhe 7 fëmijë. Sonja dhe Zotrimin Brama, gjatë paradite së të shtunës, policia e Tetovës skandaluar edhe dy persona tjerë për shkak të pjesëmarjes në protestën e djeshme, duke e quar në 5 numrin e të privuarve nga liria. Nga policia e Tetovës thanë se do përgjigjen për veprat penale pjesëmarje në turm që do të pengojë persona zyrtar në kryerjen e detyrës dhe sulm ndaj personit zyrtar. Ndërkohë gjykatësi i procedurës paraprake u ka përcaktuar masën e paraburgimit prej 8 ditëve 5 arrestuarve pjesëmarrës në protestën në Tetov. Gjatë protestës së djeshme, sipas policisë, let ishin lënduar 4 policë. Për shkak të trazirave gjatë protestës së djeshme në Tetov, ku lëndimet e leta morën në 4 policë, deri tani 5 persona janë privuar nga liria. Policia paradite ka ndaluar edhe 2 persona tjerë nga Tetova, një 33 vjeçar dhe një 30 vjeçar për shkak të pjesëmarrjes në protestat e djeshme, ku kërkohej përgjegjësi për tragjedinë në spitalin modular, kurse një pjesë e protestuesve u përplasën edhe me policinë. Kundër 5 personave që janë privuar nga liria, policia në koordinim me prokurorin publik është duke përgatitur kallëzime adekuate, thonë nga sektori për punë të brendshme në Tetov. Ndryshe në përjetet e sociale është shpërndar gjërimi i momentit të arrestimit të njërit prej organizatorve të protestës së djeshme, Blerim Ahmedit, i cili janë shoqëruar për në stacionin policor në Tetov. Gjatë protestës së djeshme, lëndimet e leta morën 4 policë. Përplasjet me policinë nisën kur një pjesë e protestuesve u përpoqën të arrinte tek selia e BDI-s, kurse paraprakisht kishin gjuajtur me vezë në drejtim të ndërtesës së komunës së Tetovës. Alianca për Shqiptarët mbrëm përmes një reagimi u ka bërë thirrje organeve të rendit dhe siç thonë regjimit hibrid LSDM-BDI që urgjentisht të ndaloj presionet mbi qytetarët. Protesta djeshme në Tetov ka shkaktuar përplasje mes BDI-s dhe opozitës shqiptare. Integristët thonë se protesta djeshme ka qenë me instruksionet të drejt për drejta nga zyrtar të lartë opozitës, kurse nga opozita shqiptare duke mohuar se janë organizator të protestës, thonë se pjesëmarrja antarve të tyre duhet trajtuar si e karakteri qytetar. Dhimbja udhëhecve të institucioneve është dy fish apo tre fish më e madhe e bëjmë thirrje që opozita të mbajë duart larg nga tragjedia e Tetovës. Kështu ka deklaruar zëvendës ministri i drejtësisë Agim Nuhiu duke ju referuar protestave të djeshme që u mbajtën në Tetov e duke nënvizuar se ato kanë qenë me instruksione të drejtpërdrejta nga opozita shqiptare. I pyetur nëse tragjedia në spitalin e Tetovës rrezikon fitoren e BDI-s në këtë komunë, ai tha se BDI beson se qytetarët kanë edukatën politike për të kuptuar programet zgjedhore dhe tentativat për keq përdorim të tragjedisë. Ne vlerësojmë që qytetarët shqiptarë dhe në përgjithësi në Maqedoni kanë sensin e dur, kanë edukatën politike për të kuptuar programet zgjedhore dhe çdo tentativë për të keq përdor tragjedinë e Tetovës. Sigurisht që ne kemi informacione që edhe protestat e djeshme kanë qenë me instruksione të drejtpërdrejta nga zyrtarë të lartë opozitës shqiptare. Ne bëjmë thirrje edhe një herë që të mbajnë duart larg kësaj tragjedie. Dhimbja është dy fish apo tre fish më e madhe e pjesëtarëve të cilët kanë udhëhequr me institucionet e sistemit. Nga opozita shqiptare mohojnë se ishin organizatorë të protestës, por thonë se pjesëmarrja antarëve të tyre në këtë protestë ka qenë e karakterit qytetar.
Protesta nuk ishte organizuar nga opozita shqiptare, ndërsa pjesëmarrja e antarëve tan është e karakterit qytetar dhe përgjegjësisë qytetare dhe si e tillë duhet trajtuar si dhe qytetarëve tjerë të Tetovës. Ne nuk jemi BDI që ta hedhim gurin e ta fshehim dorën. Protestat tona gjithmonë kanë qenë transparente për opinionin dhe të tilla do të mbesin edhe në të ardhmen. Nu hiu komentet lidur me protestat e djeshme i bëri gjatë prezantimit të njërës nga 5 shtyllat e programit zgjedhor të BDI-s, gjegjësisht agjentës së përfshirjes së qytetarve në vendimmarrje. Flamuri Maqedonisë Veriut ju bashkohet 29 vendeve tjera antare të NATO-s në Pentagon. Ministrja e Mbrojtjes Radmila Shigerinska gjatë takimeve me zyrtar të lartë të Pentagonit dhe Departamentit Amerikan të Shtetit nga bashkëbiseduesit është siguruar se nuk do ketë tërheqje të trupave amerikane nga Ballkani. Në holin e NATO-s në Pentagon është mbajtur ceremonia e zbulimit të flamurit të Maqedonisë së Veriut, i cili pas antarësimit në NATO i bashkangjitet 29 flamurve të vendeve tjera të aliancës. Flamurin simbolikisht e zbuluan Ministria e Mbrojtjes Radmila Shqeqerinska dhe ndimës Sekretaria për Mbrojtje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Laura Cooper. Në këtë ceremoni ka marrë pjesë edhe ambasadori amerikane në Shkup Mary Kate Burns, e cila në fjalimin e saj ka theksuar se antarësimi i Maqedonisë së Veriut në NATO është rëndësishme për stabilitetin dhe progresin e rajonit. Në Washington, Ministria e Mbrojtjes Radmila Shqeqerinska ka takuar edhe sekretarin amerikan të mbrojtjes Lloyd Austin. Duke potencuar arritjet me antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO, siç thuhet në komunikatën e Ministrisë së Mbrojtjes, Shqeqerinska ka theksuar se sukseset dhe përkushtimi gjatë 30 viteve të kaluara mbajnë edhe vulën amerikane. Ndërkaq, pas bisedimeve në Washington, Shqeqerinska i tha zërit të Amerikës se bashkëbiseduesit e saj e kishin siguruar se gjatë 30 viteve të pavarësisë sonë jemi të vetëdijshëm se sa ishte ndikimi dhe sa efekte pozitive kishte kur u inkuadruan Shtetet e Bashkuara të Amerikës në ndodhit dhe zhvillimin e ngjarjeve në Ballkan. Konsiderojmë se tani nuk është momenti për tërheqjen e tyre, mendoj se mesazhi sot ishte se kjo nuk ka për të ndodhur. Gjatë vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ministria Shqeqerinska gjen në Departamentin Amerikan të Shtetit është takuar edhe me emisarin e ri Amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Me qëllim të rritjes e interesimit të qytetarëve për të marrë dozat vaksinës, autoritetet e shëndetësisë në vend paralajmërojnë masa shtrënguese për të pavaksinuarit. Nga tetori paralajmërohet që hyrja nëpër lokale dhe ngjarje sportive e kulturore të lejohet vetëm me 2 dozat vaksinës. Duke filluar nga tetori, certifikata për vaksinim do t'jetë vlefshme vetëm me 2 doza të pranuara, kanë paralajmëruar autoritetet e shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut. Kjo do të thotë se vetëm me imunizim të tërësishëm do të lejohet hyrja qytetarëve nëpër lokale, qendrat tregtare si dhe në ngjarjet sportive e kulturore. Me zbatimin e kësaj mase, autoritetet shpresojnë të rritet interesimi për vaksinim, i cili kohëve të fundit është duke shënuar rënje. Ministri i Shëndetësisë në dorëheqje Venko Filipçe ka theksuar se nevoja për shtrëngimin e masave do të varet nga situata me shifrat e infektimeve të reja me COVID-19. Aktualisht janë 13.008 raste aktive me COVID-19, kurse në total që nga fillimi i pandemisë 6.396 qytetarë e kanë humbur betejën me koronavirusin. Autoritetet e shëndetësisë thonë se virusi më shumë përhapet tek të pavaksinuarit, ku 79% e infektimeve të reja janë persona që nuk kanë marrë doza vaksine, kurse 90% e rasteve që përfundojnë me fatalitet janë pacientë të pavaksinuar. Në Maqedoninë e Veriut janë aplikuar mbi 1.4 milion vaksina, kurse 2 doza kanë marrë mbi 667.000 qytetarë. Me shifrat e fundit, 55% e popullsisë mbi 40 vjeç dhe 30% e grup moshës nga 18-39 vjeç kanë pranuar të paktën 1 dozë vaksine. Statistikat botërore e rëndisin vendin tonë në majat e listave botërore sipas vdekshmërisë si pasojë komplikimeve nga COVID-19. Sipas statista, me mbi 3.000 viktima në 1 milion banor, Maqedonia e Veriut rënditet e katërta në botë, kurse të dhënat e COVID data çeke vënë në vendin tonë në krye të listës për Evropën për 2 javët e fundit. Maqedonia e Veriut gjendet në vendin e katërt në botë sipas vdekshmërisë nga COVID-19 në 1 milion banor, tregojnë të dhënat e statistikave botërore deri më 16 shtator. Në shifrat e rjetit Statista nuk janë vënë të dhënat e djeshme, kur u shënuan 29 viktima.
Si pas këtyre të dhënave, në vendin ton deri më tani, si pasoje e koronavirusit, kanë vdekur 3055.98 persona në 1 milion banor, që e rëndit Maqedoninë e Veriut në vendin e 4 si pas vdekshmëris. Para vendit ton janë Bosnjë-Hercegovina, Hungaria dhe Peruja, vendi lider në këtë list. Nga na tjetër, si pas të dhënave të COVID data check, Maqedonia e Veriut në 13 ditët e fundit është me vdekshmëri më të lartë në Evropë. Si pas të dhënave, për periudën nga 4 deri 17 shtator, në top 10 vendet me vdekshmëri më të lartë në 100.000 banor në Evropë, Maqedonia e Veriut është e para me 18.4%, më pas rënditet Malizi me 13.25%, Bulgaria me 13.1%, kurse në vendin e 4 Bosnjë-Hercegovina me 10.5%, Greqia është në vendin e 6, kurse Serbia në vendin e 8 me 4.1%. Reparti ndihmës së shpejtë në Tetovë për shkak të fluksit të shtuar të punës gjatë periudhës së kaluar është përballur me sfida të shumta. Mjeku Besnik Mustafaj kërkon mirë kuptim nga qytetarët për shkak se ky repart në këtë kohë pandemie luan edhe rolin e urgjencës. Në Spitalin Klinik të Tetovës, reparti ndihmës së shpejtë kryen edhe punën e urgjencës, kështu shpreh mjeku Besnik Mustafaj për emisionin Happy Day në Klan Maqedoni. Ai nga qytetarët kërkon mirëkuptim nga vetë fakti që ekipet të cilët funksionojnë në këtë repart janë vetëm në teren dhe kjo e vështirëson punën, ku brenda një ndrimi 12 orësh, numri pacientëve arrin deri në 150. Për shkak se qytetarët mendojnë se kanë të drejtë, mirë po ende nuk e din, nuk janë të informuar sepse puna e ndihmës shpejtë është punë në teren. Në thirrje, jo e kontrollave ambulantore. Ajo, do me thonë, është gjithçka që e bëjmë ne aty, është me vetë dëshirë, sepse për shkak të mungesës, si që cjeka më parë të qendrës urgjente në Tetovë, atë punë e kryen për fat mirë, apo për fat keq, atë e bën çdo herë dhe e ka bërë dhe bën repartin ndihmës së shpejtë. Puna e ndihmës së shpejtë është shumë sensitive, sepse kërkon saktësi, shprehet Mustafaj. Ne duhet sa më shpejt, do me thonë, të arrim në teren, Të zgjedhim situatën, të veprojmë në këto situata kur kemi mbi ngarkesë edhe të kontrollave ambulantore, humbim kohë për fat keq. Gjë që na ka ndodhur disa herë që cilën nuk e duam, mirë po edhe qytetarët shpesh janë revoltuar gjatë kontrollave. Për shembull, kemi pasur situatë kur detyrimisht patjetër duhet të, për shkak të thirrjeve të rasteve urgjente, duhet që të veprohet në teren. Ndonjëherë kemi pasur edhe situata agresive ku patjetër është dashur të intervenojë edhe institucionet e policore. Sipas Mustafajt, fluksi i kontrolleve zakonisht rritet gjatë stinës së verës për shkak të temperaturave të larta si dhe helmimeve ku haset një rritje drastike. Brenda natës numri i pacientëve që paraqitet në ndihmën e shpejtë arrin deri në 150. Ai gjithashtu apelon deri tek qytetarët për kujdes dhe mirëkuptim. Fillimi i vitit të ri shkollor me prezencë fizike dhe me konceptin e ri për arsim vazhdon të përplasë dy forcat më të mëdha politike në vend, derisa socialdemokratët thonë se procesi mësimor zhvillohet pa probleme, nga opozita vazhdojnë me akuza se fillim viti shkollor është një dështim. Për të njëjtin vit shkollor, qëndrimet diametralisht të kundërta kanë pushteti dhe opozita, përplasjet e tyre vazhdojnë edhe sot. Njëra palë vlerëson se viti shkollor me prezencë fizike po zhvillohet në mënyrë të suksesshme dhe pa probleme. Ndërsa pala tjetër vlerëson se është çështje kohe kur mësimi do të bëhet i pamundur, pasi sistemi është i dobët dhe protokolle nuk ka. Nga LSDM thonë se reformat që po zbatohen kanë për qëllim përparimin e procesit mësimor. Pas një viti e gjysëm që mësimi u zhvillua nga distanca, mbi 187.000 nxënës të shkollave fillore dhe 70.000 të shkollave të mesme me respektim të gjitha protokolleve, sot janë në bankat e tyre, tërsisht të kyçur në procesin arsimor. Nuk ka alternativë më të mirë se sa mësimi me prezencë fizike. Ky vit shkollor është e një rëndësie të madhe për shkak të reformave që zbatohen dhe kanë për qëllim përparimin e procesit mësimor. Por nga VMRO dhe PMN nuk mendojnë kështu. Ata theksojnë se pikrisht masat e këqija të Carovskës do t'jenë arsyeja për ndërprerje të mësimit me prezencë fizike. Nga paaftësia e Carovskës janë të pakënaqur prindrit, mësimdhënësit dhe nxënësit, derisa prindrit bëjnë thirrje se numri i fëmijëve të infektuar me COVID po rritet, Carovska e fshen numrin real dhe siç thot Filipçe, gjithçka është nën kontroll. Nëpër shkolla nuk ka mjete për dezinfektim, nxënësit vetë sjellin nga shtëpia e tyre, është çështje kohe kur mësimi do bëhet i pamundur, pasi që sistemi është i dobët dhe protokolle nuk ka.
derisa nga lësat e më lëvdërohen për konceptin e ri për mësim fillor, programet e reja dhe materialet bashkëkohore për mësim, nga VMRO DPMNE thonë se sistemi është në kaos, se nxënësit nuk kanë tablete dhe as mjete për t'i bler ato. Mbi 871.000 të regjistruar në vend dhe mbi 193.000 qytetarë të diasporës është bilanci deri tanishëm i procesit të regjistrimit që duhet të zgjas deri më 30 shtator. Nga enti shtetëror për statistikë asigurojnë se operacioni zhvillohet pa probleme. Deri dje në orën 20 janë regjistruar 871.488 persona, 272.177 anvizëri dhe 368.595 banesa, njoftojnë nga enti shtetëror i statistikave. Nga atje njoftojnë po ashtu se mundësinë për vetregjistrim të personave që jetojnë jashtë shtetit e kanë shfrytzuar 193.236 persona. Drejtori i entit shtetëror të statistikave Apostol Simovski në deklaratat e tij të fundit ka thënë se regjistrimi po zhvillohet në bazë të intensitetit të dëshiruar, edhe se është i vogël numri i qytetarëve që refuzojnë të regjistrohen. Por edhe për skaj kësaj, ai ka theksuar se po bisedohet me këta persona dhe ekipet regjistruese në pjesën më të madhe kanë arritur që t'i bindin ata që të regjistrohen. Kujtojmë se operacioni statistikor për regjistrimin e popullsisë zyrtarisht filloi më datë 5 dhe do të zgjas deri më 30 shtator. Vendi ynë dhe rajoni gjatë ditës së sotme është goditur nga mot jo stabil të përcjellë me shira të rëmbyeshme dhe erra të përforcuara. Në disa qytete, shirat kanë shkaktuar përmbytje të rrugëve. Sinoptikët për sot deri në fund të ditës paralajmërojnë mot jo stabil veçanërisht në pjesët veriore dhe perëndimore të vendit me shira të rëmbyeshëm, bubullima dhe erë të përforcuar mbi 60 km në orë. Në pjesët veriore të vendit moti do të jetë më i freskët. Një mot i lig me shi të rëmbyeshëm dhe erë të përforcuar para dite ka goditur qytetin e Velesit. Për një kohë të shkurtër rrugët pa kanalizim atmosferik ishin përmbytur nga ujrat. Kurse në gjirime që po shpërndahen në përjetet sociale, shihet se ujrat bartin me vete tokë dhe mbeturina. Nga Drejtoria për punë hidrometeorologjike, për nesër paralajmërojnë shirat të kopaskoshme kryesisht në rajonet malore. Nga e hëna pritet mot kryesisht stabil me temperatura më të ulta ditore, mot më i freskët pritet nga e mërkura. Në Shqipëri ka marrë zyrtarisht detyrën qeveria Rama 3 pas betimit në presidencë. Ceremonia e betimit u zhvillua në orën 10, ku kryeministri Edi Rama dhe 16 ministra u betuan mbi nderin e tyre për respektimin e kushtetutës dhe ligjit në vend. Për shkak të masave anti-Covid, nuk pati shtrëngim duash mes kabinetit qeveritar dhe presidentit Ilir Meta. Në mbledhjen e partë të kabinetit, kreu i qeverisë ka folur për një kod etike që duhet të ndjekin ministrat për të shmangur abuzimet me detyrën dhe për të rritur përgjigjen ndaj shqetësimeve të qytetarëve. Kronik jo nga Televizioni Klan. Për herë të tretë, Edi Rama zgjodhi ta bëjë në këmbë rrugën nga presidenca në kryeministri, pasi bën betimin si kryeministër. Por kësaj here, për herë të parë si kryeministri, i cili do të marrë një mandat të tretë qeverisës, dhe ku në përbërin e qeverisë të ti do të ketë gati tre fish më shumë gra dhe vajza. Ceremonia e betimit në presidencë që shënohet e takimin e parë të Edi Ramës dhe Ilir Metës, pasi shumica socialiste votoi në parlament për shkarkimin e tij, ishte thjesht protokolare. Mungoi tradita e trokitjes gotave mes kreut të shtetit dhe kabinetit të sapo betuar të qeverisë. Sipas presidencës, kjo për shkak të masave anti-Covid. Pas fotos për para godinës qeveritare, ndryshe nga erët e tjera, mbledhja e qeverisë u zhvillua e hapur për mediat. Publikisht, kreu i qeverisë ju tregoi ministrave të tij se sa i rëndësishëm është për të respektimi kodit etikës, ku do të jenë të renditura të gjitha ato çka atyre do t'ju ndalohet në mënyrë kategorike, që nga udhëtimet në business class, pushime jashtë shtetit, përdorimi i makinës qeveritare apo abuzimet me dhurata qeveritare. Se në rastin e parë, mos respektimit të këtyre dhe të tjera pikave të kodit etik, ministri përgjegjës duhet kërkojë ndjesë publike. Ndërsa në rast përsëritje, do duhet liroj vendin në këtë tryezë. Marrëdhënia me parlamentin është një tjetër çështje që Rama ju thot se nuk do të tolerohet nëse nuk respektohet dhe ju kujton se asnjë ministër nuk mund të kundërshtoj projekt ligje të qeverisë. Në procesin diskutimeve në kuvend gjithçka mund ndryshojë natyrisht, por është absurde që ministri jo të mos mbrojë me argumenta një vendimarrje të qeverisë, po
kodari deri dhe kundështoj. Por ajo që mund të rezikoj si pas kreut qeverisë, qëndrimin e tyre në karigen qeveritare, do tjetë mungesa e vëmendjes ndaj ankesave të qytetarve dhe në rastet e denoncimeve, nuk do të thonë të vërtetën. Dhe nuk do të pranoj dot asnjë justifikim përpara imperativit të cilësisë së marrëdhënies së kësaj qeverie me çdo qytetar të kësaj republike. Dyshimia e qeverisë është ligji. Jashtë perimetrit të saj ka vetëm pasarela, drasa është kalbura. Dhe kush shkel në dras kalbur, punën e ka me organet ligjbatuese. Platforma e bashkëqeverisjes që shërben për denoncimin e rasteve të abuzimit nga ana e drejtuesve të institucioneve shtetërore, Rama thotë se është kthyer në një projekt ligj që shumë shpejt do t'i çohet parlamentit për miratim. Jemi në fund të këtij edicioni, por para ndarjes rikujtojmë edhe një herë ngjarjet që kanë karakterizuar këtë edicion. Pestë ndaluan nga policia pas protestave të djeshme në Detovku u kërkua përgjegjësi për zjarrin në spitalin modular që rezultoi me 14 viktima. BDI-a thot se protestat të mos politizohen duke drejtuar gishtin të opozita shqiptare se qëndron pas dhunës në protesta. Nga ana tjetër, nga Aleanca për Shqiptarët kërkojnë lirimin e menjëhershëm të arrestuarve nga policia dhe përgjegjësi për rastin tragjik. Në Pentagon me një ceremoni solemne ngritet flamuri i Maqedonisë Veriut si antarja 30 e NATO-s, ndërka që pas bisedimeve në Washington, Shqeqerinska e tha zërit Amerikës se bashkëbisedua si desa e kishin siguruar se nuk do ketë tërheqje Amerikane nga Balkani. Qeveria e re Shqipërisë në krye me Edi Ramën për herë të tretë ka nisur zyrtarisht punën dy ditë pas votimit në Kuvendin e Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama bashkë me kabinetin e tij të ministrave u betuan në presidencën e Shqipërisë në praninë të presidentit shqiptar Ilir Meta. SBA pranon se sulmi me dron në Kabul ishte një gabim tragjik. Një sulm me dron i kryer gjatë orëve të fundit të evakuimit të Shteteve të Bashkuara nga Afganistani nuk vrau një terrorist të prirur për të sulmuar aeroportin ndërkombëtar në Kabul dhe në vend të ti vrau deri në 10 civil përfshirë një punonjës të ndimave dhe 7 fëmijë. Faleminderit që zgjodhët Klan në Maqedoni për të informuar. Natën e mirë.